Një roman i ri i Ben Blushit, quhet Komploti dhe flet për Shqipërinë e vitit 44 dhe pikërisht dhe prandaj po bëj lidhjen, pikërisht flitej për një kamp refugjatësh në Shëngjin. Dhe pastaj ata u bën shumicë dhe morën bashkinë e Shëngjinit etj etj, pastaj bën komplot për të marrë qeverinë në Shqipëri. Sigurisht që është thriller. Të gjithë jemi dëshmitar se si kryeministri Edi Rama firmosi marrëveshje me kryeministren italiane për marrjen e mira refugjatëve nga Afrika, të cilët kapen në ujrat e detit mesdhe me synim futje në Itali. Ata do të strehohen në Shëngjin dhe në një zonë afër qytetit të Lezhës. Por kjo marrëveshje po shkakton debat të madh në publik. Opozita shprehet krejtkundër, ndërkohë në rrjetet sociale ka shpërthyer debati pro dhe kundër. Mirë po, cudia vjen tek libri që doli nga botimi Ben Blushit me titull Komploti. Në roman, Blushi ka parashikuar se si pikërisht në qytetin e Shëngjinit do të vinë të huaj dhe do të jenë në shumë në numër se sa banor vëndës që ka brez pas brezi aty. Dhe të huajt do të zgjedhin kryetarin e bashkisë që do të jetë një afgan. Ironia thirrë se Ben Blushi shkon edhe më tej, që edhe ministri i mbrojtjes së Shqipërisë do të jetë një refugjat. Për më tepër po lexojmë se çfarë shkroi sot vet Ben Blushi për librin e tij dhe për koincidencë me marrëveshjen për afrikanët që do të mbushin Shëngjinin. Komploti është romani i miri që këto ditë del në treg. Ky roman është shkruar në mes muajit shkurt dhe prill të këtij viti. Nuk e mbaj mend datën kur ka nisur ta shkruaj, por mbaj mend se e kam përfunduar javën e parë të prillit 2023. Pasi e lash pothuajse 6 muaj pa e prekur, e rilexova në gusht, e shkurtova në shtator dhe ja dërzova botuesve të mi Peggy dhe Duka Gjini në tetor. Ngjarjet e komplotit zhvillohen në vjeshtën e vitit 2023 dhe në pranverën e vitit 2024, pra 20 vjet më vonë, kur për shkak të ndryshimeve demografike popullsia e Shqipërisë është vogëluar, ndërkohë që shumë refugjat kanë ardhur të jetojnë me ne. Ata janë kryesisht afgan, por dhe sirian dhe iranian, të vendosur në qytetin e Shëngjinit, i cili këto ditë u caktua realisht një zonë ku do të strehohen refugjat që nuk e kalojnë dot Adriatikun. E me qënë se popullsia tyre pra emigrantëve shtohen me ritme të larta, ndërkohë që shqiptarët lindin më pak dhe emigrojnë më shumë, në vitet 2020 të huajt bën shumicë dhe fitojnë bashkinë e Shëngjinit duke zgjedhur kryetar bashkie një afgan. Për shkak të rrethanave dhe ndryshimeve të shpeshta të qeverive, ky afgan që martohet me një shqiptare zgjidhet ministri i mbrojtjes së Shqipërisë. Afgani, pra ministri i mbrojtjes së Shqipërisë, vendos të çlirojë Kosovën, e cila për shkak të ndryshimeve të konjunkturave është pjesërisht e pushtuar nga serbët që janë inkurajuar nga avancimi i Rusisë në Ukrainë, Moldavi dhe Gjeorgji. Për të penguar çlirimin e Kosovës nga afganët, tre çifut që bën bashkë për arsye të ndryshme krijojnë një komplot. Ata të tre kanë pikpamjet e tyre sa i takon Amerikës, Rusisë, Shqipërisë dhe sidomos Izraelit dhe konfliktit të tij me Palestinën. Komploti përfundon me një tentativë të afganëve për grushteti, pra një përpjekje për të marrë qeverinë e Shqipërisë dhe për ta kthyer Shqipërinë në një Afganistan të vogël në mes të Evropës. Këtë përpjekje të afganëve, shqiptarët arrin tashmangi me ndihmën e tre çifutëve përmes një veprimi të çuditshëm. Ky është pak a shumë romani, vazhdimin dhe fundin e të cilit nuk mund ta tregoj pasi botuesit e mi do më ndalonin. Si të gjithë shkrimtarët, edhe unë nuk jam më pronar i librit tim, prandaj nuk më lejohet të tregoj edhe më shumë. Edhe sa tregova ishte ndoshta e tepërt, megjithse e pamjaftueshme. Për të qetësuar të gjithë ata që mund të gjejnë paralele apo ngjashmëri mes Shqipërisë së vitit 2044 dhe Shqipërisë së sotme, dua të them se ky roman është një fiction, pra një fantazi dhe asgjë më shumë. Si i tillë nuk besoj se bën dëm, por kjo nuk është më në dorën time. Tani për tani kaq për komplotin tim. Përfundon ndër të tjera Ben Blushi. E ndërkohë nga ana tjetër, debati zihen kudo për marrëveshjen për librin e Blushit dhe Shëngjinin, ku do të ketë më shumë të huaj se sa shqiptar. Editoriali Koha Jonë.